Të mëshirshmit i mëshiron i gjithë mëshirshmi. Mëshironi ata që janë në tokë, t'ju mëshiroj ai që është në qiell. Kështu na thot profeti alayhi salam në një hadith, të cilin e transmeton Abdullah ibn Amr, Zoti qoftë i kënaqur prej tij. E ky hadith gjendet tek Suneni e Abi Daudit. Vllai nderuar, motër e nderuar, një ngjarje e cila më ka bërë përshtypje dhe dua ta ndaj me ju. Një vajzë e re, besimtare, vajzë e përkushtuar që njihte kufijtë e Allahut lartësuar. Nuk pranonte që t'i tejkalonte ato. Nuk pranonte që rrethi i saj, shoqëria e saj, të ndikonin tek ajo e të toleronte në urdhrat e Zotit gjithësisë. Me kalimin e kohës, i vinin shumë kërkesa për martesë, derisa në njërën prej rasteve pranojnë dhe kjo vajzë martohet me të, në natën e parë të martesës. Ndërkohë që ishin ulur çifti i ri, duke ngrënë ushqim, troket dera. Bashkëshorti i saj inatoset, mërzitet, mlefoset, thot edhe natën e parë të martesës nuk po na lejnë rahat. Shko shiko, thot, kush është tek dera. Kur shkon shikon, ishte një njeri në nevojë, njeri që kishte ardhur të kërkonte ushqim. Bashkëshorti i saj mlefosur, inatosur, del e godet, e fyen fjalët më të rënda. Kur kthehet, thot, ndryshoi krejtësisht. Vazhdoi, thot, të fliste pra fjalë të rënda e me radhë derisa, thot, doli edhe prej shtëpie. Nuk e morën vesh nga iku. I humbi adresa, interesoheshin për të, por askush nuk e dinte ku është. Kaluan vite të tëra, thot, 15 vite, derisa vendosën që këtë vajzë ta martonin me një person tjetër. E kur u martuan, në natën e parë, thot, të martesës, ndërkohë që ishin ulur pra me bashkëshortin e saj, për të ngrënë ushqim, përsëri troket dera, e friksuar shkon të shohë se kush është. E kur shikon një njeri i cili kërkonte ushqim, kthehet tek bashkëshorti i saj, i tregon se dikush kërkon ushqim, thot, merre krejt tabakan, le të haj të ngopet, e në fund thot, çfarë të mbes do ta hajmë ne. Kur e çon ushqimin, nuk vonoi shumë, vjen duke qarë. Thot, çfarë ki? Çfarë ndodhi? Tha diçka, të lëndoj? Tha jo. Por thot, ai person i cili po ha ushqim është ish bashkëshorti im. Në natën e parë të martesës, thot, dikush trokiti derën, shkova, thot, u inatos, u mlefos, thot, doli, e goditi, më pas u kthy, thot, si i gjindos, dhe iku u largua. Ndërkohë bashkëshorti i saj nis të qaj. Thot, personi i cili është goditur atë natë, jam unë, thot. La ilaha illallah. Vllai nderuar, motër e nderuar. Mëshironi ata që janë në tokë, t'ju mëshiroj ai që është në qiell. Nëse nuk ke ta ndihmosh dikë, të paktën një fjalë të mirë, të paktën mos e ofendo, mos e godit, mos u sill keq. Pra këtë ke mundësi ta bësh. E lut Allahun e lartësuar që ta përmirësoj gjendjen tonë, të na bëj të jemi të mëshirshëm me të tjerët, në mënyrë që të na mëshiroj i gjithë mëshirshmi. Allahu na mëshiroft. Amin.